3.000 banor të njësis nëmër 5 në krye qytet tashmë ka një rrugë me të gjitha standartet ndërkomtare. Krye bashkiaku Lulzim Basha gjatë inspektimit të përfundimit të punimeve në këtë rrugë. U shprese në këtë lagje ka pasur probleme të ndjeshme infrastrukturore, e pikërisht për këtë premtoi vazhdimin e investimeve dhe në të ardhmen. Ndërtimi i këtij segmenti rrugor është i rëndësishëm pasi parashikohet që të shpërndaj fluksin nga përfundimi i unazës së re të Tiranës. Qytetarët e dinë si ka qenë, si ç'është. Kështu që un kam një mesazh për qytetarët e kësaj zone. Këtë rrugë merreni vetëm si një provë se çfarë mund bëjmë ne të gjithë bashku kur funksionon marrëdhënia qytetar bashki-qeveri. Dhe me kalimin e kësaj prove jeni të sigurt që kjo lagje që ka probleme të mëdha dhe trashëgura, infrastrukture, cep më cep, do ketë fatin e kësaj rruge në infrastrukturën nëntoksore, bitoksore, në hapësirat gjelbërta, në gjelbrim anës rrugës, në trotuar, në ndriçim, kusht është që marrëdhënia e besimit ndërsjellë dhe bashkëpunimit qytetar, bashki, qeveri të vazhdoj, që jam e sigurt do të vazhdoj sepse interesi i gjithëve është që ne të kemi këtë infrastrukturë anën bank kësaj lagje Tiranës dhe gjithë qytetit tonë. Ndërtimi i segmentit të ri rrugor, që është zgjatimi i rrugës së Robert Zhvarc deri në rrugën Skënder Luarasi, është një investim prej 24.3 milion lekësh.